Përshëndetje miq, jemi në valët e Radio 1. Përshëndetje Stella, përshëndetje të gjithëve ju që në këtë fundjavë keni bërë plane të bukura. Përshëndetje për gjithë ata që janë në punë. Vërtet një punë të mbar edhe një fundjavë po ashtu shumë të bukur për të gjithë. Stella, ne gjithmonë në fakt sjellim në fokus temat të cilat kanë të bëjnë me fëmijët apo jo. Për gjithë ata që ndoshta na dëgjojnë për herë të parë, emisioni Shoqëria në Fokus sjell tema edukuese për fëmijët, që ne prindrit natyrisht i kërkojmë, googullojmë nëpër Google, por që zot premte keni Estelën, të hënën Brikenën, të mërkurën Entelën, që kështu mund të na dëgjoni ne me tema nga më të ndryshmet. Ardhja e një fëmije në jetë është gjë e mrekullueshme për prindrit. Por në sa ta prindër, i sillin një motor apo vlla, pa ardhur një fëmijë të dytë pastaj është ajo që është mrekullueshme, po edhe më shumë sfiduese, sepse shpesh flasim për nënat e reja, si të kujdesen për bebe, sepse është hera e parë që ne rrethemi, është hera e parë. Është lule. Kurse kur vjen fëmia e dytë, ha, sa i mësuar tani. Sa i mësuar. Në fakt, nënat e reja kanë më shumë përgjegjësi, po kanë edhe më shumë sfida psikologjike, sepse më duhet të pajtojmë dy fëmijët bashkë, të kujdesem me të dy ato sfidat e xhelozive të tëra. Pra, gjithmonë fëmia i parë që nga xheloz, i dyti jo, nëse ka të tretë dhe të katërt fëmijë. Pak më pak, nga eksperjenca e Stella. Domethënë ai ka lindur me një vëlla dhe një motër. Pra ai ka lindur duke ndarë nënën e tij, ndërsa fëmia i parë asnjëherë s'e ka ndarë. Nëse ju keni në mendje një të tretë, nuk është aq problem sa i dyti. Po, domethënë mund të thosha dyshja është e tmeshme, pastaj 3-shi, 4-shi, 5-shi, 6-shi. Bindë këllë suar besoj. Ja nëna të cilat janë shumë të guximshme, ato që i marrin. Faktikisht ne që shpekim fëmijë. Ne që trëmben me dy fëmijë, sepse vërtet të kesh dy fëmijë është sfidë më e madhe të kesh tre dhe më shumë. Ne që trëmben me dy fëmijë, pastaj nuk guxojnë të hedhin hapin tjetër për të pasur fëmijë. Kështu që unë do flas se si nënat e reja, nënat e dy fëmijëve, pra nëna e fëmijës së dytë të përballoj këtë sfidë. Që nga për mua tema sot. Atëherë, gjithçka nis sepse fëmia i parë me entuziazëm pret motrën ose vëllain që do lindi, që do luajë me të, që do bëj kështu, do bëj ashtu, dhe kur vjen në spital dhe shikon atë bebe në votë, që s'di të bëj asnjë gjë, dhe për më tepër që është në krahët e mamit, atë është në krahët e mamit tim bebja. Dhe aty fillon ajo që fëmia prek atë dhe nuk reagon shumë, nuk flet shumë, ripaksi, që unë këtë bebe bëra për ty, të luani bashkë, dhe aty fillon e xhelozia. Dhe bebja që nuk luan. Dhe më pas fillon ai zinxhiri i jove, mos e prek beben, mos e prek beben, jo se je smur, mos ju afro bebes, mos ja kap këmbën bebes, nuk mund ta mbash dot beben, jo se mami tani do ushqej beben, jo se bebja në qendër vëmendjes. Na bëb vin miq të tërë shohin beben. Sa vogël, po sa e bukur. Pra, madje një nën më tregoi që i kishin lënë lek për beben dhe fëmia i madh që i merr dhe i gris lekët e bebes. Ndërsa unë të tregoj një rast tjetër, më se jemi tek rastet, ka edhe nga ata fëmijë që kur e sjell beben në shtëpi e mban disa orë, domethënë normalisht, dhe pastaj i thotë, "Shiko, mami, kur do ta çojmë te mami vet këtë?" Se si shumë dejti në shtëpinë tonë. Nuk e koncepton dot. Po prapë te barku më ka thënë. Këtë ka thënë vajza ime për vajzën e vogël, që kështu domethënë fillon ajo xhelozia dhe nuk e konceptojnë dot që mamin e tyre ta ndajnë me dikë tjetër. Realisht. Dhe unë do thosh që të bëjmë shumë kujdes dhe mos ja ushqejmë fëmijëve, se ka prindër që duke parë këtë xhelozinë, çfarë thon, "Oh, po kjo bebia është shumë e keqe, kjo bebia s'bën, kjo bebia kështu, kjo bebia kështu." Dhe fëmia si, pra, fëmia ushqehet me atë që vërtet bebia është e keqe, bebia është një i keq që na ka ardhur në shtëpi, që po më zë mamën e gjëra. Prandaj mami duhet të marrë timonin në dorë dhe të sillet kështu. Dhe vërtet, pra, duke pasur një bebja të tërheq vetëm dhe me aromën, pra ato momentet që japim gjik, kur i ndjejmë aromën e puthim, kur e tundim, i bëjmë banjot, dhe po formojmë pra lidhjen dhe njohjen me fëmijën e ri, nuk duhet të harrojmë të lëmë kohë më njanë dhe për fëmijën e parë, që ta, në qëse ne po formojmë atashimin me beben, duhet të rikonfirmojmë atashimin që kishim dhe të vazhdojmë të ushqim atë që kemi me fëmijën e parë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të zbatuar çdo ditë koha e veçantë, atë që kemi folur në shumë emisione. Shumë e rëndësishme të bëjmë kohën e veçantë çdo ditë, 10 deri në 15 minuta çdo ditë me fëmijën e parë, duke bërë diçka që ai pëlqen, duke qenë prezant me trupin tonë, me mendjen tonë, me shpirtin tonë, pra të pa distraktuar, të pa hutuar nga asnjë gjë tjetër që mund na, qoftë nga biseda, qoftë nga telefoni.
Pra e lëm bebin dikujt për 15 minuta ose shfrytëzojm kohën që bebi është në gjumë, pastaj ndëtur 10 deri në 15 minuta me kohë të plot, me vëmendje të plot me fëmijën e rritur. Kjo do ta bëjë të kuptoj që mami është akoma dhe e tija, dhe të njëjtën kohë dhe e bebes, pra nuk do ndjehet i lën pas dore. Së dyti, është shumë e rëndësishme që t'ja ruajmë rutinat fëmijës e parë. Pra me vërtetë neve kemi fjetur natën vonë, jemi çuar kushtet disa herë natës, madje mund të kemi kaluar dhe gjithë natën pa gjumë, kur të tërë flenë qetësisht, pa u shqetësuar fare, ne jemi zgjuar me beben që po qanë. Atëherë vërtet jemi zgjuar në mëngjes, ose mbas se kemi fajtur fare gjithë natës, jemi i kthyer deri në mëngjes me beben e re, dhe shumë tëmtuese që ne të shtrimit të flejmë gjumë, dhe kjo na duhet, sigurisht na duhet, por nuk duhet të prishim rutinat e fëmijës së rritur. Fëmijët mbijetojnë dhe i kanë të domosdoshme rutinat, i kanë të domosdoshme mëngjesin gjithmonë në të njëjtin orar, pra ato aktivitetet e përditshme të tyre të kenë po në të njëjtat orare, pra që dita e tyre të jetë parashikueshme. Nëse ditën e tyre ta bëjmë rrëmuj, ashtu si, domethënë do ta bëjmë ditën e të rriturit sipas ne themi nevojave të bebes, atëherë që shkatrojmë ditën të rriturit, dhe ai do jetë i pasigurt se çfarë vjen, se kur ndodh mëngjesi, se kur del shëtitja, pra, ha? Megjithëse ne do të jemi të lodhur, sigurisht mund të kërkojmë ndihmë, po absolutisht të përpiqemi në maksimum mos cënojmë rutinat e të rriturit. Pra mëngjesi gjithmonë në të njëjtin orë pothuajse, me të njëjtat ushqime, dreka në të njëjtën orë. Pra të bajnë në të njëjtën orë, dhe shumë e rëndësishme, sidomos rutina para gjumit, larja e dhëmbëve, veshja e pijamave, leximi i historisë, para se fëmijën të shtrim në shtrat. Pra shumë e rëndësishme që fëmia ta ketë i rritur, ta ketë ditën të strukturuar, pikërisht siç e ka pasur para se të vinte foshnjëre, pasi do ishte një shkrumoqje e botës së tij, shkrumoqje e ditës së tij, nëse aty do të ndryshoheshin rutina, do të bëhet gjithçka pa parashikueshme pikërisht nga bebi are, dhe kjo do rriste akoma shumë xhelozinë që ky bebe na erdhi na prishi ditën, na prishi rutinën. Dhe nëse ne sa do të lodhura që të jemi ecim akoma sipas rutinave dhe ato që kemi vendosur për fëmijën e rritur, ka shumë gjasa që dhe bebia të ecë sipas rutinave, sepse sigurisht do ta strukturojmë dhe ditën e bebe si pas rutinave të qarta. Absolutisht, bebe do ushqehet sa herë që të kërkojmë. Dhe unuroj të jeni aq me fat se të keni një bebe që nuk qan tër natën. Pra mos keni ato bebet me kolika që quhen që 3 muajt e parë vetëm qajnë. Në vërtetë është shumë e lodhshme. Është frustruese, është domethënë shumë e lodhshme, por duhet të mësohemi të mbijetojmë, të sigurisht të kërkojmë dhe ndihmë nga bashkëshorti, ndihmë nga ndonjë afërt, nga një shoqe, nga një gjyshe, pse jo? Ashtu që t'ia dalim të paktën 3 muajt e parë që mund të jenë edhe më të vështirët, sepse pastaj edhe fëmia i rritur vazhdon të strukturohet me fëmia i mësohet me rutinën e fëmijës. Dhe madje nëse se shën në shtëpi pastaj kërkon. Kështu që shumë e rëndësishme është t'ia ruajmë rutinat fëmijës së rritur. Dhe së treti është që ta bëjmë fëmijën, ta vëmë fëmijën në punë për të na ndihmuar. Kur e lajm, kur e ndrojmë, që gjysëm fëmia mund të na ndihmojë, sikur thjesht të çojë panolinën kur ne ndrojmë panolinën, ta çojë te koshi i plerave, të na sjellë pudrën, të na sjellë kremën, të na sjellë letrat e lagura, të na sjellë rrobat, mund të palosë rrobat që ja kemi lar. Është e vështirë, ha, sepse fëmia, një bebe është shumë kërkuese, pra është vazhdimisht kërkuese. Sepse sigurisht bebet mbijetojnë vetëm në saj të kujdesit dhe të afeksionit të nënave, dhe vazhdimisht janë në kërkim, në kërkim për të plotësuar nevojat. Por që le ta vëmë fëmijën në punë që ashtu ai të ndihet i dobishëm, pra të ndihet i lumtur që po ndihmon mamin, dhe sidomos ja vëmë në dukje ta falenderojmë. Faleminderit shumë, ndihma jote më lehtësoi shumë ditën sot, ajo që fakti që ti më solle panolinën, për shembull, holle panolinën, të falenderoj që më ndihmove të mbaj shtëpinë të pastër, se unë ta kisha harruar nga lodhja, për shembull. Pra t'ia vëmë në dukje që ndihma e ti bëri ndryshim për mirë në jetën tonë. Absolutisht jo me lavdërime, ti je djali më i mirë, ti je djali më i superlative. Sepse ai nuk bëhet i keq një ditë që nuk pranoi të na ndihmonte, ai vazhdon të jetë i mirë. Pra jo duke lavdëruar fëmijën, por duke i inkurajuar për punën, duke i vlerësuar kontributin që ai dha, që ai është një variabël që mund të punoj, pra që mund të, pra nëse ne themi i zgjuar, i punëtor, i kështu, i ashtu, ai këtë nuk e kontrollon dot. Pra nuk mund të punoj që të bëhet më i zgjuar, që të bëhet më punëtor, por nëse i themi që faleminderit, ndihma jote bëri ndryshim për mirë në ditën time, atëherë ai ka një gjë që neve mund të na ndihmoj, pra duke ndihmuar vazhdimisht, ai mund t'i japë ndihmën për mirë. Pra të punojë kontrollon, të jetë i zgjuar apo jo, atë ai nuk e kontrollon dot. Kështu që neve
e vëm fëmijën në punë, sigurisht jo duke i thënë do bësh të, do bësh të, do bësh të, do bësh atë, sepse pastaj kjo do kthehet në urrëtin e bebes, erdhi kjo bebi dhe tani mua më vuri në punë, por duke i kërkuar ndihmë, pra mund ta bësh të për mua, mund më ndihmosh më këtë, ose do më ndihmoje shumë sikur ta bëje këtë, dhe më pas duke ia vlerësuar punën që ai bën. E drejtë, e drejtë. Dhe së dyti, së fundi, i ja kujtojmë gjithmonë që sa i rëndësishëm është ai për ne. Dhe sidomos bim kujdes me tojnë e zërit. Me tojnë e zërit që ne i drejtohemi. Shpesh herë, sidomos kur je pa gjumë, normalisht që jam e bëllit dhe të irritonë dhe shpërten. Dhe sigurisht me bebe nuk mund të shpërtesh, sepse pra bebe e që jam vazhdimisht, të në vazhdimisht me të ti me zërë e që të sonë. Dhe sa pa i është tri, vete fëmija i madhe nga smonë dhe të fillon dhe ti. Edhe gjithmonë i madhi. Ja shpërthen të madhi, të tërë lodhin e ditës. Dhe kjo nuk është e drejtë, nuk është e drejtë për të madhi. Nuk ka pse mban ai këtë peshë mbi shpatulla. Sigurisht ne jemi të lodhura dhe duam që të na kuptojmë, po i madhi do kuptoj ajt sa i mund të na kuptoj. Pra fëmija i madh do kuptoj sa mund të kuptoj, nuk mund të pretendojmë shumë prej ti. Kështu që bëjmë shumë kujdes me tojnë e zërit, le ta konsiderojmë dhe atë një bebe, në mendjen tonë që i duhet folur me qetësi dhe i duhet folur me respekt, ëh? Sepse dashur pa dashur, që sa vjen fëmija i dytë, neve ndryshojmë komplet tonin dhe marrëdhënien me fëmijën e rritur. Pra, ti s'më bën kështu, ti s'më ndihmon, ti je kështu, ti je këtilli, ti je atilli, pra çdo gjë ne e shkërmoqim, çdo gjë që kemi ndërtuar deri në atë kohë ne e shkërmoqim pastaj me duart tona. Pra nuk kemi pse të shkatërrojmë një kështjell për të ndërtuar një të re, por do vazhdojmë të ndërtojmë dy kështjella bashkë. Kështu që është shumë e rëndësishme mënyra si kthehemi, po duhet jemi edhe pak kreative, për shembull në qoftë se sapo kemi vënë fëmijën në gjumë dhe kemi nevojë tani për të bërë një fundi edhe një dush, ëh. Dhe pas pak dëgjojmë fëmijën e vogël që qan, sepse i madhi e ka ngacmuar, si t'ia bëjmë për shembull këtë, përveç se ja shpjegojmë me zë të me zë të qetë, respektues, por dhe të domethënë të prerë, por respektuese, gjithmonë respektuese, qetë, por dhe të prerë. Pra, jo me lajka, jo me lojra që fëmia të ketë dëshirën të na testojë. Pra, i tregojmë që këto janë kufit, që këto gjëra janë të rrezikshme, ti kur fle gjumë nuk të ngacmon, kështu që as bebia nuk duhet ngacmuar dhe gjëra të tilla. Por dhe mund ta bëjmë si lojë që kur mami nuk është prezente, ke detyrë ti ta mbrosh vllain ose motrën, e ruan ti që mos ta ngacmoj gjë, se mos i afrohet në një mizë, se mos kështu, që ai të ndihet vetëm në detyrë për ta mbrojtur beben dhe as mos të shkojë mendja që mund ta ngacmoj beben. E drejtë, e drejtë. Pra do një tjetër takt edhe prindit natyrisht duhet të bëjë një përgatitje që kur e ka në barkë fëmijën e dytë apo jo. Sigurisht, sigurisht. Paska se po, ajo ndjeja xhelozisë është e vërtetë. Po, situata ti ke përballë shumë e vështirë, pra është shumë e vështirë të kontrollosh. Se xheloz, domethënë nuk është vetëm një fëmijë që është i vogël dhe nuk kupton. Xhelozon edhe një fëmijë i rritur, që mund të jetë 10 vjeç edhe nëna ka menduar që t'i bëjë një motër apo një vllah për të sjellë në jetë pra një fëmijë të dytë, prapë ndjen atë xhelozin, po e tregon në mënyra në forma të ndryshme, rebelimi e tilla si këto. Po gjithsesi, pak puna na duhet fillimisht, një 6 muaj të paktën. Pra, kemi thënë koha veçantë në fëmijën e rritur ose me fëmijët e rritur patjetër. Ne të ruajmë qetësinë. Kjo është më e rëndësishme. Së dyti të ruajmë rutinat e pjesës tjetër të familjes, të fëmijës së parë, së treti ta vendosim në punë, pra ta angazhojmë dhe t'i kërkojmë ndihmë, së katërti t'ia vlerësojmë ndihmën që na ka dhënë dhe sigurisht të jemi shumë respektues ndaj mbase akoma shumë respektues pasi bebi e ka lindur, mos ja shfrym gjithë lodhjen, gjithë pakënaqësit tona, t'ia shfrym aty duke përgjigjur që ti duhet të jesh kështu, duhet të jesh kështu sepse unë jam e lodhur, sepse unë jam kështu. Sigurisht mund t'ia shpjegojmë ndjenjat tona që unë ndihem e lodhur, ndihem shumë e lodhur, ndihem shumë e dërmuar, nuk kam fuqi të bëj shumë gjëra, të lutem a mund të më ndihmosh ti, pra t'ja mund t'ja shpjegojmë situatën tonë, po jo ta akuzojmë për situatën tonë. E drejtë, e drejtë. Faleminderoj Stella, faleminderit ju miqë që bëhet pjesë e këtij programi. Ne dëgjohemi me të tjera tema. Deri atëherë, kalofshi bukur dhe bashkë me dëgjofshin.